Së pari nuk ka nevojë për asnjë lloj falënderimi për ato të dëshmen, sepse nuk bëhet gjë tjetër vetëse respektuat rregulloren. Më në fund, për njërën nga çështjet. Dhe për ta marrë vesh të gjithë, edhe juve dhe ata që na dëgjojnë, një nga kërkesat që kishim ne vetë, që diskutuam e që do dhamë edhe mundësitë, ishte që programi i qeverisë, ai që do diskutohet sot, i cili është i panjohur për deputetët po e po, sepse vetëm ndjehu shpërnda, po mbi të gjitha për qytetarët, do duhet kishte një minimum kohë, paktën 2-3 ditë, sa publiku të njihej e mbi të gjitha deputetët të njiheshin. Për sa i përket kërkesës lidhur me përbërjen e komisioneve, kërkesa jon, zonjë nderuar, është paraqitur tek ju. Bazuar në rregulloren e parlamentit, është bërë shpërndarja e deputetëve, tani nëse juve keni synim dëshirë për të kufizuar antarësinë e opozitës, për t'i hequr numrat opozitës, siç e keni bërë zakon në fakt që 25 prill, kjo është çështje që s'ka për të ecur. Deputetët tanë janë këta, janë të shpërndarë në komisionet përkatëse në përputhje me rregulloren, është çështje tjetër nëse juve zgjeni gjuhën me njëri tjetrin. E pastaj se kush është shumicë, të tjetër kush e ka vendosur. Pastaj nëse është gabitur, kjo është histori që do të diskutohet, jo vetëm këtë seancë, por me sa unë parashikoj gjatë gjithë kësaj legjislature. Ne kemi paraqitur kërkesën, është e depozituar, është e vistuar dhe nga ana juaj, zgjidhni hallet me njëri tjetrin, po jo duke rënë qafë opozitës.